Skandali seksual I Safet Gjicit merret sërish në pyetje Alma Kaçi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Alma Kaçi, e cila u përfshin në një video skandal ku shfaqej duke kryer marrëdhënie seksuale me Safet Gjicin në zyrën e bashkisë së Kuksit, është thirrur sërish sot, 28 korrik, në prokurorinë e posaçme. Ajo po merret në pyetje nga prokuroria e çështjes lidhur me video skandalin, se kush e ka nxitur dhe si u organizua filmimi momentit seksual. Alma Kaçi shihet teksa hyn në ambientet e spak e shoqëruar nga dy efektiv, e veshur me të zeza dhe kapele në kohë. Ndërkohë gjatë ditës së djeshme, 27 korrik, është marrë në pyetje edhe ish-kryebashkiaku I Kuksit, Safet Gjici, I cili ndodhet në qelitë e paraburgimit në Durrës.